Për momente të tjera, emocione të tjera, ftojmë grupin e humorit G5. Ka dal, ka dal. Ka dal, qik. Pre, Naim. Po është familjen këqyre që të filxhan se ky budolla s'është ren me gjetë nusa as kur gjë heq, u bo budoll u boj. I ka bo mëre vjetë me të dol me qika, edhe ti mos më rri martov. Oj non. Ha? Po na imi mori martu në i non. U që, që se pleshnia vallo e din po hup njeri, e dun që pune, e pe po dhe po përzihet, po bo budoll pi thëm tina, martov, bire gru në shpet, ai del se ton dalin qashtu, a din mas ma tje, se s'ka dert. Pas ka dalë një faruzë diçka. A, në vështre këm e shku nesër. Se gjëk blej atje po, ti të sa? E mirë. Edhe një farë kerri, si kerr po duket, si. Nështë ai Benit ose këti budallës tam Lasgushit. Po se ka parku keq, se ta parkojnë keq. Ja u merr policia. A ta bëni dëshirë. Hajt. E diçka. Jo se di, kallzam. Sikur A di çka të ka dalë këtu? Po jetër se di, thash edhe më herët. Kallzam. A di çka të ka dalë? O jo, bre se di, jo Naim, a din a se din. Mihrija, s'ka ta, a E kam një akraba unë diçka, të mira. të mirë. A moshkull a femër? Femër, femër. Një me vetë kjo Lori motra Mihris, është e martuar? Po. A, që edhe ta unë drejt që kryu se këto të mirat shkojnë herët, shkojnë 8, 15, shkojnë. Qa shtim shku e vetë, pasha Bile dhe ma herët. Ha, pasha zot, lje se li, lje s'pak. E se, ja ta, po ta gjojnë qatë Se se akraban qajnë teme. polici që të gishtin garant ma gjojnë kënë është gishti. Që ja bona kështë. Po, a? Dola të plot me zotit të vrafti, ha. Po i mri mri ma hongre be non, qëre be non që po të tham. Se ti e ke knaq, fete ke po që e martu vet. Sherri yt, sherri yt me ta po martu. Se kur pe din, kanë e kam non. Kur pju shkon menja, kanë e kanë vjerë, po atë vje mërë kur shpit të kqyre, kqyre. Bove, O, pa këllëshar, se keme koni meqen, po femnën ditë me fëllirat, me re dajak. Ku në mërë me re dajak, po a përdoret dhunë familja i non. Po femna nuk ka familje e qytetit, për tani... Po dalla, po. Qëre be non që po të tham, ma mirë për mu, ma lete për balaj me shku të berberi, mi jek lek me njësh, ngësh, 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 e mi nal maqina që tu qe, ma lo gjysa një gjysë ne, se me të pas non ty. Më hongre, bre, më hongre, po qysh mërë se të lajmërën policia, të lajmërën policia. Po të lajmërën, po kur të rreti veç gishtat më tjesin. Qysh po thu me rre me dorë, a? Me dorë, za re nuk jesin gishtat, kur nuk e di kush e ka re. Pasha zotin, po se më falë, Gjoni, ja bona kështe. E, Po, tranaj, bre, zotit vraf, të rinia sotit, të budallme. A i ke po me rinin e sotit? Shkojnë babën e vetë të thrasin nemën, a shokën e vetë bab, kur po dalmi. Po budall, ham të drejti ham. Po, veç, pa pasha familjen sot se na jetojnë në katin e shtatën banes. Një kat ma për se dy, na? Se për kesh? Po mos ka si që në që u shkrit do dola të plos të E, para me do, sa më isha të këqyrë për balkoni bob bob, thash po i dashtën ky djalë, kur pezgati kryt kur dul një farkulleri, pantolla, po qysh që deshin? Bob, shokun e vet. A se jo keni pas bo fet në këtë juj. Para 16 vjetë të martu, kur i ka bo 18 vjetë, Dardonja motra jem, 18 mujsh. Kër. Më shërdhëfshti mua he. Se po ma mirë tash, ma mirë shumë. Se ma Dardonja mirë? ke po 18 vjetë i ka në fakultet, dy semestre i ka pagu, tretin ka me pagu që tash, u knaq, as se diçka u burri, as shka u frajeri, po mësen për marak zotit. Ai për E si zoti ti? prej kuri dulën çto kuller ka të reja, ka 10 orë pi mojnë mësim. A veç 5 gjithë janë kon, po 5 normal me frajer, e arrajnë te shtëpia, mësim vëlla e mlodhem shkoq. More, more do të më ndarë. Na e makina e akraba kështu na i tham. Po, deshta dhëmë, aty e pash që një akraba jam ja kish me i shku këtina për nuse. Qëre, a peshe këta janë këtë familjarisht të shkëllum, qëre? Po ku më me marrë akrabat këtina, po a ti që unë s'ne marrë vesh, sen që po thet fol me gramatik si kë? Ku me di të shka po thet? Të drejtë se si baba i vet ka të norë se një mësu i gotës me thonë bardak. Zoti u vra. Po me pas Naimin në shpirë një si me mojt fjalorin shqip shqip, nishin edhe dyshin. Po jeni mësuen kësë fjalë dyta. Qysh e rrën kja. Edhe të treta. Po është Preksha familje Naim. për të mirë. A ne, po është zoti Naim, a ka mundësi se shumë të njëtën më ka met onër e këm, kur as onër s'ka mundësi me po, mu bo moderatore. A bëni pyetje Donës? Po, urdhëroni. Amo non si Naimi, Ha? si Naimi bënë. Si Naimi. E Dona. Nuk po më me të këqyrë sy se po më shtën. A një këshërë më në hunë. E Dona. Uj shkën të pësht. Bari është i verdh. Fëmija lëshon 2.15 për shkolle. Një djali dojës tem, sa ka marrë kvadratin e banesa në Fushë-Kosovë? Se din. Fëll me si artiste, të do të mund zirë, fëll, rënë. Një artiste, veç fëtja diçka se dhe ashtu, abdin, këtë në Kosovë me qënë kërkur s'fol, abdin qatë fol, a, keshëm knaqë. Jo, ma mirë mos me fol, se me fol edhe me kesh Pa dhe dikush. ti jem su veç me kënue, e shumë interesant, krejt, krejt nonat i kanë menaxhere veç ti babin. Këta janë familjarisht në studio, krejt punojnë, kush kush një vllai veti tak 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 diçka punon. O, kjo është shumë simpatike, shumë e mirë. Këngëtarja ma e mira në stradë është një duartrokitje. Ta na qështu, Ha? Po djalë jam. ta na qështu jo thu. Po sot në Kosovë që shtu të të jetu. A, ja, ja, Krejt okej. rap, Fal. latin, krejt e ki mirë. Pa bëdale. Tash mi thonë sa e keqe. Sofi, delën e pak. Pak ne mos mos vet vet. Hajde. Mashallah, shta sunet jem boa qen. Si shumë. O do... O pasha fam, që qa për jetan? Këtë i vetmi aktor, se tash ka hi politikës në koder, ky më pëlqen që ka hi në politikë, a dini pse? Nuk jem nevojë na mu bë kohri ati fjetja ja. Ky kryeministër, këta janë artista, kjo ta lun kryetoren ta kput që kjo. Pasha familjen po. Katër role t'i lun. Ka nevojë Vlora ato, ta lun kryetoren e ministrin mbrojtje jashtë me shkon e vjen e dy veta i kyn krejt. Ka me marrë një që edhe me vjedh, ka pak s'ka dert jem dy, s'mund shumë. A kur po bëhen një zë, a çashtë? Po, valla, të lumë goja. Faleminderit shumë. E që kjo është të thonë më pëlqen edhe si aktori vetëm i njëri të gjerman të trosh, për kjo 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 dëpt kështë? Ka ra puna, A? diçka. Ka ra Edhe i dëpt, atë ju të kësheni barbe. Borkun e ke pas kështu tonin a privat? Jo, kom pas huazu. Oj, ti, profesoresha ma mira. Urna. Ke studentat e lejtojnë, unë edhe kom pas me kon aktore të njëjtën, kërë s'ke mujt. Se të shpia ma bëshin bajat es, më re ti qura, shoqet këtë më ka thonë, ku kush ka din, unë e shumë i përjetoj se a ki mundësi ti më ma dhoni për shembull edhe rrethona, di kështë jem të shkuar të një shoqe jam në spital, e ki ta luj ato për shembull, dhe se ti çfarë dushën e dal ta luj. A vdëm ta luj këmsoren, qëre. A, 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 Shumë mirë, bravo. Pse s'po vjen fakultet? fakultet? Unë e të bona mësuse, S'ka me edhe pagu semestrin, a ma pagu? Sa është me pagu veror? e, 50 euro. Dhe me thonë lira, ka laj e kiti se kjo janë enaj. Për 3 muaj. A? Për 3 muaj 50 Ja, euro. tre mush ke e mësoj anglishtën e him punë dikën se se bona njetë më najtë rruga. Pa ka zej drejt. E. Shumë e mirë. Që, a, simpatiki, e, gjamadoni via via krejt, këngëtar, kur të knujnë ju del si me defa, dy shysh tallava. Ky e knë burr. Edhe qysh po, m- kështu kur të fol, fol, rrjellshëm, një trajshëm, kur po knë një farzoni shter, di qysh si më tash ti kryt nuj, di qysh si. Ka, ka idea, ka idea. A? Pa vashti në ujë, kryt në ujë së me këna e thonë. Edhe shumë interesant, Gjamadoni via via. I shkurtës këti, ka najt mirë. Gjamadoni. Po, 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 po. A koni shkurtës Gjamadoni, ti e ke vesh ka najt mirë. Interesant. I vetmi moshkull se the ke që po veshësh ti abe, po dhe ky ka vesh tamna, se Gjamadoni shkurtës e kon. Ja ke kesh lirë, kesh, pa pore kena. Dola klosta. A ka më hap një rrethon dal bëj çka dush. Po, që po ta jap një rrethon, për shembull me shku me i thonë si ë, ë, në anglisht, Po të shqip se ne na shqiptar, dikush në akademi het keq. E shqip. A mundesh me lujt një mashkull, burr? A mundesh me lujt si me Po veç qenë po baba? desh në mrap edhe po desh. Ka luj original, se dhe këtë më, si çka marrë, ku me shku marrë? Mashkulli me shku me i thonë djalit, baba, do me thonë, jo nana, po baba me i thonë e, në, me gramatikën e Naimit, a mund të martohesh, a diçka që Po qysh s'ma i. Hajde. Veç baba për lokali u lodh, për shkën dhe me thonë, i thonë me Ani, po, i gramatikë. thot, po, veç e lut. O, me gramatikë ti që i thëmë se do të me thonë shqip, martov se shuplok me të rast kalde, pisi dreqit. Ha! Mos po bë magor. U për mu, që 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 s'kam bo për një me. Dola. Po i kesh për mu. E di qa është është. A, ta kisha lu emocionin e Fatma Gylit kur t'ja nisa e muzika, dhe na e femna. Haj. Që ata, Haj, pa të muzikë në këmëj. Pa muzikë jo, s'po di që është vetë një A na bojnë A Fatma ban Gylin? një, a ban dhe... Ja, ja, nuk bën, ja, ja, përsërish. Haj. A të ndihmoj pak profesor. Sofi, Urdhna. ju e Fatma Gylin, Pa. që është Shqipëria ta bën turqisht me gojë, Pa. muzikën. Okej, Hajde. hajde. Good. Fatma Gyli e lodh. A? Hajde. Fatma Gyli mas Turqia. A din e lasë të këput. Ama mu po m'vjen keq, se unë s'e di kush është Fatma Gyli. Fatma Gyli është në breg diellit, banë një famën e mirë shumë. Hong të dreqit, hong të. Po, një muzikë, Ne me një muzikë, heqetina. një muzikë turqisht, një muzikë turqisht, një muzikë Jo, be far muzike turqisht tek. Tan artista kanë qef muzikë me fill shqip tamam. A gjera kështu. Po, po, Mos goja ku t'lum. s'ki nevojë ma bo rrafsh. Për kallë të drejtë. A, vetë tha goja si t'lum. slatin, rrafsh. Jo, unë po du me prefereshin diçka shqip me knu, ta mund të mirë fill. Jare, Po, a ke përgatit një senti? Po na? Qa ke përgatit për sot? Për sot? Po. Çka duhet vallai, përgatita, zakonisht burri po blen në dorë këta hamburgera, se buk nuk bëj. Se kom bë do vjetë të moj fëmija tash. Më të raknojna bashkë diçka dhe për. Çka dush, po. Hajde nisi aty unë të përcjell. A të jarën? Cilën? Jarën e Prishtinës, jo Gjakovës, se i Hajde na nisi bjen ati nga. unë zakonisht di me të përcjell. Hajde nisi ati i pari. A po më përcjell se për shkeq. Aha, kështu. Da që me qashtu. Se zakonisht Gjakovart nisin diçysh si kështu. Ti për mirë do. Jore, mos më shtimoj me të bombi nga nga. Oh, oh. Ba, no, no, no. Ja vaj po përcëll që mirë, bravo, qa po të nimojsh, e? Ishalla di me shkurtu dru, se për që të... Ama qaq bukur e këndove sa s'deshta me ta prish. Ja, Nuk mujsha me ta mirë, prish. me Naimin për rima shumë e në cek, në va, një Cek. Për në cek. Au, Cisin e ke kap mas bukuri. Kush ke? Cis, e U, këshia po, cis. Banal, shqyqa, dola të los. Nese mos i pengojna, se ka këtë po më duket më najtura. Po na. A pja kënon e, kongën shqipet në zmi pagaushës neve, se ti kënon mirë. Po be me nonën veç aja kur pe knajt ai po vjen edhe era se po do Ha, të se pak me djallës, jap. po, po, hajde. Shtrëngo mirë. Se ka këngëtarë që kënon shqip, hajde. Është e vërtet. Përjetua ti, përjetua. Ti kishti me përjetu diçu shumë. Mes ju kanë zgjidh, kthin za hec se kjo Se shkova se të knue naltëm kanë hi edhe në mranë. Jo, që që po unë bile po të çoj, se ti për mua shkollë po të poshtë. Hajde Naim, Naim kthehemi na. Natën e Natën e mirë. mirë, faleminderit. Bona halal. A ke lame të bardha shto se të paska... Po dola të kësa. E, donës, e donës, Bukuroshe, e donës. natën e mirë, e Natën kalon e të fola në mirë. shtëpi, bobit e tonve. Faleminderit. Për hajshish, ka po të re kanë. Mara. Inshallah sa ma shpejt bosh me nuse në shpe. Amin, inshallah. Ani, një qani, ja haj, se jem rallue, jem. E, pas këtyre momenteve, çasteve humori, është momenti të falenderojmë. Esmra? Si... Si e... Si jeni trëndafilja 28 vjeqa Kam tre vëllezër dhe prindërit e lumtur Ambiciat, të ardhmen të jem presidente shteti Si dhe dëshira të gjej një djalë që më don dhe e dua O bre, jam bre e mirë Më thiri Lunja në telefon, tha nesër ki takim. Gjatë natën nuk më flejt. Tu quvat nesër, tu lojta, tu vesha. U defilova se atë në kështu pak jam femër klasike, dika dika lokime, që dhe të krejti, ka krejt. Edhe të veshani këmish, të lash pullën qenë, të është të provokoj të kolli, krejt të kolli. Dola në vend takim dy orë ma herët, se gjithë po më dinët fryma dhe pjo pjo fertat. Kur e ardhaj, si jeni trëndafilja! 20 vjeqe, kam tre vëllezër dhe prindërit e lumtur. Ambiciet, të ardhmen të jem presidente shteti, si dhe dëshira të gjej një djalë që më don dhe e dua sikur te. Ai tha trëndafile, tha, a ndrojna ven shkona dikun tjetër. Thash po more, mua s'më pengon fare, për mua nuk ka problem masosimi, masosimi. Se tu dal e nita që fjalë në televizion. Thash në të trëndafilja qenë ka e meqme, po ndëgjoj ka lajme. Rrugës tu shku, thash, vllau jem, thash, veç në hotel mos më ço. Ku dush qëmë, thash, o bre, thash, aty u më nxinët fryma, thash, u shumë ambient. Thash, trëndafila. Tha trëndafile, tha pra shkojna në vikendic. Tha shkojna. Po, aj, shumë këshërke, o, ku, ku të ranaj, kjo shumë këshërke. Po, e thërke dikush në telefon, garant i ka dek nona vetë. Tha, trëndafile, tha, unë e tha, po iki ti pjerdo. O, qa kom që pjerdo, të ranaj, Se, a dim pjerdo piknik. E ti jam qutë nesër i të kum thirë në telefon. Edhe, këna shkon mal. Ta ku marrë një qebe e shtrova, një shpërt me molla qëtu, një shpërt me banane, edhe qëtu me ula, edhe kështu po më kruhet kama, thash të provokoj të kolli. Qëtu u krusha. Veç kur penini zo, Trëndafile mos livrit se jeron mina. Edhe iku më lanë midis malit. E mër trupi jam që korë s'je knaq. Kur po prek mashkull me dorë. Njerë mu dha rasti që e rash në mina une. Shkojshin lotët rrëkej duke qarë. Veç kur pe shoh mbikëqyrësin e pijeve. Thash, o, hajde, hajde! O, mos hajde, mos hajde, se jom ra n'mina! O, vllo jam, a pe thirr be mina hecin, në të më pështën! Shkoj, aj, Fati si mor! Fati si am tregon se ku me Veç kur e kum ni një zo Zonja trëndafile E merrni për burrë Gëzonin? Thash po mëre unë edhe po zgedhi, a? Edhe Gëzoni tha, po, të ma ndu nazën, s'ma nxoke? A, tha, she, ku këna të rao, she, këshëre! Tha, joj, trëndafile, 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 tha, që se ta logi? Taman ma ka vnu, kur e kum ni një zo, Oj vajzë, që të se kishti unazën kisht bombës. O vllau, jam tash a jom ra n'bomba, a jom ra n'mina. Tha jo je ra n'bomba. O ku ku bre thash vllau jam pështa ma jetën. E kam një kredi me lo, jom rrasë dhe në fët. Thash o dhe e du bre jetën të ranona, be të ranona. Tha të gjithë e dua. Thash qysh po mendon? Tha qashtu qysh po mendon edhe ti? Thash ja, ja! Tha po. Thash aj tu mendu me kalu me mu, aj tu mendu me martu. Tha hajde nesër deri në institucion, tha edhe flasmi për rastin. E unë e kom marrë, po s'po di bre, jam tu dok bre mirë, tek me kallë kështu. A ti bre unë e pare në hajt se ma dini gjendjen që kam, a dini, a ti hajt bre, a ti, hajt unë e pare, a ti kini me një, hajt. Faleminderit.